Në Shqipëri më shumë qytetarë janë arrestuar për shkeljet ligjore gjatë drejtimit të automjeteve, sesa për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Ky është rezultati një studimi të kryer nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit gjatë monitorimit të 400 rasteve të masës së sigurimit të arrest me burg në gjykatat e Tiranës dhe të Durrësit. Veprat penale kryesore për të cilat është kërkuar më së shumti vlerësim dhe caktimi masës së sigurimit janë: në 20% për veprën penale drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt, në 15% për veprat penale të lidhura me prodhimin dhe shitjen e lëndëve narkotike, në 11% për dhunën në familje, në 13% të rasteve për veprat penale për vjedhjen e pasurisë. I pranishëm në këtë aktivitet ku u prezantua studimi i KSH-s, drejtori i burgjeve Arben Çuko tha se ky sistem është përfshirë në një reformë të thellë, jo vetëm ligjore, por edhe infrastrukturore. Ne kemi aplikuar për ndërtimin e një spitali të ri, le të themi të burgjeve, i cili do jetë me standarde shumë të larta, dhe mendojmë që të japim zgjidhje përfundimtare dhe këtij problemi që është shumë shqetësues në sistemin e burgjeve. Përveç mbi popullimit, ne kemi dhe mbi popullim të kësaj kategorie. Është shumë shqetësuese. Në studimin e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, ishte në fokus edhe monitorimi i punës së avokatëve, e cila në fakt fiksohet si punë e dobët. Kjo ndoshta shpjegon dhe faktin se 56% e rasteve kërkojnë avokat privat dhe vetëm 40% zgjedhin të mbrohen në këtë fazë me avokat kryesisht.